Saktos, si po duhet vllaznia si vetë? Të them të drejtën, unë jam shumë e lumtur që u riktheva përsëri te ekipi Vllaznia, pasi unë kam luajtur për disa vite në këtë ekip, edhe këtu ndihem si të jem shtëpinë time dhe falenderoj jashtëmase shumë presidentin e ekipit dhe trajnerët që më ofruan që unë të jem sërish pjesë e ekipit Vllaznia. Ekipi jon, përveç vajzave që kanë eksperiencë, sepse me disa vajza unë edhe kam luajtur vite tjera, ka edhe vajza të reja, por harmonia dhe komunikimi në ekip janë mjaftueshëm mirë. Partizani i një si ekip që keni përballë disa herë, si u duket ky sezoni? Të them të drejtën, Partizani vjen nga viti i kaluar me titullin kampion, edhe kështu që për një ekip që hyn në kampionat me titullin kampion, do thotë që ka mundësi dhe ka vetbesim në kampionatin e ri që vazhdon. Por un jam e bindur që me punën që kemi bërë deri në këtë kohë, jam e bindur që rikthehemi me fitore në Shkodër. Ja vjen kaluar me Apolonin, nuk e fillua të mirë, po atë të parë në ndërsimi apo ngjorrësi? Nuk mund të them se ishte në nënvlerësim, por ka momente të lojës që për shembull rrjella lojës të merr me vete dhe duke pas parasysh se disa kundërshtar ndoshta unë nuk mund të them që nuk janë në nivelin e duhur, por janë vajza të reja dhe eksperjenca e tyre në volejboll nuk është shumë e madhe dhe mendoj që kjo pjesa sikur çalon pak në lojë. Një nga lojtarët më të përvojtë të kampionatit, cili është sipas jush niveli i volejbollit shqiptar? Niveli i volejbollit shqiptar. Mendoj se me punë ka talente, ka shumë talente, por talenti pa punë nuk besoj se mund të ecë përpara. Dhe kjo pjesë për shembull mua më pëlqen shumë në ekipin e Vllaznisë, sepse ka shumë talente, ka vajza të talentuara, dëshira vajzave shkodrane është shumë e madhe për të qenë pjesë e ekipit të rriturave, po dhe mendoj që me punë mund të arrihet gjithçka. Mund të jetë ky Vllaznia kampion sipër? Unë jam shumë e bindur që kemi gëgja rrugë deri në përfundimin e kampionatit, po jam e bindur që duke u stërvitur si kur po stërvitemi dy herë në ditë dhe me përkrajin e presidentit dhe trajnirve tanë, besoj se do mbyllet me sukses. Jashtë kamrës atë diska optimiste, sepse besoni që do të qëllon pikin e fundit të fitore të kërështet në Partizanit, do të ishtë diska fantastike nëse të të parashikim. Sigurisht që do të ishte diçka fantastike, por për mendimin tim aty jemi të gjitha një. Në qoftë se gjitha vajzat do luftojnë për pikën, gjithë secila prej tyre që ta marrë pikën, unë do të jem shumë e lumtur se është pikë për ekipin e Vllaznisë.